غرباء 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 Allahu I shiqon zemrën dhe nuk I shiqon fizionomit, nuk I shiqon fjalët pa I shiqu zemrën. Pyete zemrën tonë dhe thuaj, vallë, unë e përken du të jetoj. Ta ditë të cilët kalojnë shumë shpejt dhe për çdo moment pritet që të takohemi me Allahu subhanahu wa taala dhe dalmi në ditën e gjykimit dhe të parat pyetje të cilët do të na parashtrohen janë për dinin tonë. Çka kena afruar ne për dinin tonë? Për këtë arsye do e mos çdo njëri prej neve duhet ta përcakton veten e tij dhe t'i thotë, vallë, a do të jetoj për Allahun subhanahu wa taala apo do të jetoj për epshin tim, për dunjon time, për jetën kalimtare cila kalon me brenga të ndryshme. Ja sot është për të qajt, jo lot, por është për të qajt dhe gjak, për gjendjen e umetit, ku plagët e këtij umetit vazhdojnë edhe më tej. A thu, ndoshta vallë ne jemi shkaktar që plagët e muslimanëve çtohen e mos shërohen. Ndoshta ti vëllai I dashur musliman, për një përgojim që e ban, për një mosmarrveshje që e ke me vllaun tan, për një cent që s'ke mundësi me bart vllaun tan, je pengesë dhe je sëmundje në këtë umet. Ka mundësi fitoria me vonu dhe të ishe ti shkak, vallë, si ke me dal për Allahu subhanahu wa taala. Me çfarë fytyre ke me dal për Allahu subhanahu wa taala, kur Allahu ka me të qëndru dhe me të pyet se çka ke bën për dinin tim. هكذا الأحرار في دنيا العبيد. Po thash, vëllah, me qajt është pak për këtë umet, për shkak se shumë hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na kanë ardhur dhe na kanë tregu se ibadeti më I dashur te Allahu pas farzëve, do të thotë pas namazit dhe pas zakatit dhe haxhit dhe xherimit, apo disa siç kanë thonë dietar pas namazit më njëherë është vëllazërimi për Allahun subhanahu wa taala. Kjo është një vëllazërim të cilën Allahu subhanahu wa taala e don. Kjo është një ibadet që Allahu subhanahu wa taala e ka obligu vetës së tij që t'i don ata që don për Allahun subhanahu wa taala. Vallë, ne a dumi për Allahun subhanahu wa taala. Nëse ne dumi për Allahun subhanahu wa taala, dhe ajo që na ka bashku është Allahu subhanahu wa taala dhe dini I tij dhe sunneti I tij, si ka mundësi që gabimet e vëllezërve mos të kenë arsyetim në zemrën tonë. Wallah, ai cili thot se duhen për Allahun subhanahu wa taala, ndërsa gabimet e vëllezërve nuk kanë mundësi me gjetë arsyetim në zemrën tonë, ai faktikisht këtë vëllezërim e ka për dunjan. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala na ka tregu qartë Kurani Kerim. S'ka mundësi me thonë dikush që kena besu, pa hin spro. S'ka mundësi asnjëri prej nesh me thonë se ne duhemi për Allahun subhanahu wa taala. Ne duhem që jetojmë për Allahun subhanahu wa taala. Ne duhem që ta fitojmë ata që Allahu subhanahu wa taala ka premtu për ata që janë besnik pa shtin spro. Ka hin spro, është prish për dunjan. Kjo tregon se vallahi dashurinë të cilën e keni pas prej fillimit, se keni pas për Allahun subhanahu wa taala, për ata ktheu vetes tonë. Tenton mendon se pe përmison dikan, a nuk e din I shkreti se është duke e përgoju që është e boni gjuna të madh. Kemi mira pishman kur dalmi për Allah subhanahu wa taala, për çdo minut që e kemi kalu dhe se kemi shfrytzu për dinin Allah. Kemi mira pishman për çdo ditë që na ka kalu, edhe si jemi këshillu me fjalët e vëllezërve tanë. Kemi mira pishmani një ditë për çka kemi kalu kohën bosh, e s'kemi vepru për dinin e Allahut, duke ditë se Allah subhanahu wa taala është ai që e ruan dinin e tij. هكذا الأحرار في دنيا العبيد. Allah I dashur musliman, mos harro se çdo sen që po ndodh në botën islam dhe jashtë asaj islam kundra muslimanëve, ndoshta jemi faktor krijesor ne.
për shkak gjunave tonë. Për ata në mirët nderi motrave tona, ndoshta për shkak gjunave tua, për shkak mos dashnin për Allahun subhanahu wa taala, për shkak urrëqen që e kemi, për shkak xhelozin tonë që e kemi. Këtë këto janë pasojat të cilat dalin ditën e gjykimit çato non, çato motra dhe me i thonë, mu e nderi mu mirëte në për burgje të ndryshme të jo besimtar, kurse ti s'kishe mundësi atë ditë me u të ngrit natën, me prish gjumin, me lon jastikun edhe me ma bon një dua, pastaj ti po e ndin vetën tonë se je pjesëmarrës i këtij umetit, penin vetën se je pasus i pejgamberit tan. Wallahi, sot disa gra janë duke afru për dinin e Allahut subhanahu wa taala, ma shumë se sa shumë burra të cilët kanë thonë vetës burra, për shkak s'ka mundësi me prishën, do me thonë dunjallëkin e ti, s'ka mundësi me prishën rahatin e ti, për dinin e ti, për vetën e ti, për gjennetin e ti, për ata të cilën Allah subhanahu wa taala ka premtuar. Sot ma shumë nevoj kemi që të jem një grosht, ma shumë kemi nevoj që të bashkohemi, ma shumë kemi sot nevojmë që t'ja falmi njëri tjetrin, që Allahu ndoshta na shikjon me mëshirën e tij dhe na fal gabimet tona, na i fal tmetat tona, gjithashtu na i fal ata të cilën vëllezërve tonë dhe një dua s'ja kena afru. Mos flasmi diçka tjetër, po dhe duan të cilën kjo kushton ma pak. Megjithatë, ka peshte Allah subhanahu wa taala dhe këta jemi bon koprat. Pastaj ne i thojmë vetës tonë se une jam ma i mirë se filon, une jam duke kontribu për këtë din, kur ta shiqojsh se aja pengesi këti din, për shkak se për derisa a i vet jep vetës guxim që të flet për vellahun e ti. Wallahi, nuk ka mundësi njon me fol keq për dikan vetë derisa ta pëlqejnë vetën e ti. Nëse hoxhallar i zvoglojmë dhe i sulmojmë dhe i ulmi, atëre Allah i dashur musliman, ti faktikisht me këta ja ki qel rrugën atinve të cilët e sulmojnë sunetin e pejgamberit thasem, me i mor mimberat dhe me i mor mikrofonët dhe me a kallëzu njerëzve dinin e Allahut, vallë çka kanë për t'i tregu. Për këtë arsye, mos ju thuj vetës se vallahi, unë jam më i mirë, nëse jem më i mirë sinqert, alhamdulillah, banu shembull për qenë. Largoj cenimit të xhallar, sidomos atinve të cilët thrasin Kur'an dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për shkak se kjo i ndihmon armiqtë e Allahut që ta rronojnë këtë menheq, ta rronojnë dhe pimbrena. Për ata Allah i dashur musliman, a din se dami i mbren shumë është shumë më i madh se sa dami i jashtëm, a mos jenë ndoshta prej tjerë? Pyete vetën tonë. Ti vllai kur flet për filanin dhe filanin dhe filanin, që njerëz të cilët janë simbolet Kur'anit dhe Sunetit, çka ngel për qerë? Kush ka mundësi me tregu dinin Allah? Kush ka mundësi njerëzve me a tregu hakun? Nëse i ka tmeta, cëni është njeri pa tmeta, por ti hesht, ban sabër, se nëse Allah subhanahu wa taala nuk shef hajr të aj, Allahu e merë dhe e qonë dikan tjetër, e cili ngel prap simboli lartë i Islamit, simboli Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A nëse ti e rënon me fjalat ndryshme, do ja thon filanit dhe alanit, faktikisht i ki rënu simbolet e Allahut, simbolet e Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ndëgjo vllai i dashur musliman, nëse je i dhnu me dikan ndëgjo, vepër ngritën ditën e hane dhe tej, gjithve i ngritën, përveç atinve që janë të idhnu, atinve të cilët janë idhnu, Allahu thot lejt deri të pajtohen, ti idhnu me shumë musliman, edhe ti shpreson xhenetin e Allahut ta. Ti alaj jep vetës guxim mos me fol me filani dhe alani, ti ala pse një fjallë apo të kash këshirë shtremt, që nuk e ka pas ndoshta me ti nuk ke mundësi me ja bon halal, e pastaj shpreson që Allahu ti e me ton gjunohe me ti fal, ti s'po fal, po shpreson prej dikujt me të fal, ti s'po jep, po shpreson prej dikujt me të dhon, ti s'po jam lën kur kuj gjunohin,
po shpreson që dikush ti e me tim lu. هكذا الأحرار. A ke dëshirë që Allahu me të falë? Fali musliman. A ke dëshirë ti që me fitu shpërblimin e Allahu subhanahu wa taala? Për ata fol mirë për musliman. Të mirat shpërndaja, të këqija të mbuloja, sidomos nëse janë thirrës. الأحرار في دنيا العبيد. Keni kujdes vallahi në thirrsat, se vallahi ndoshta nuk e jetoni tash, pasojat do t'i shifni ma vonë. E kam parasysh se do me thonë ndoshta nëse Allah subhanahu wa taala nga bo prej atinve se kam vallahi për qëllim për vetë. Farë, vallahi e kam për qëllim për menhegjin dhe dinin Allah subhanahu wa taala. Se vallahi as fare nuk e kam dert për vetën tim. Mirë po, e kam dert për ata të cilët Allahu subhanahu wa taala ka desht që t'jenë mësues të sunetit pejgamberit thase me një vend, me gjithë metat të cilët çdo njeri i posedon. Mbulonjani, mos ja zbuloni, se zbulimi të metave të tjere është që e lën ummetin mbrapa sunetit pejgamberit thase. Mbuloni sa të mundi, nëse don Allahu subhanahu wa taala, apo nëse bëhet xhamati më i mirë, vallahi ka me ju pasuru me dhirësa më të mirë. رضيناها شعارا للحياة انتسى